milledostvo. Pregaditi do lukuma të shpejt për drek. Ju përshëndes që kuzmemi të gjithë Perbersit i kemi këtu. 180 mg kos, 180 ujë, një veze, edhe far të bukes, gjysma tjetër 20 gram këtu janë, edhe kryp. Bismillah, pregadisim, qesim krypën. Krypa fërsisht se pak kom gjysë luge të gjellës, e përzina bashkë. Dhe qesim farun i bukës, e të rëshitim. Më të s'kum pregaditë LLokuma. Petulla, LLokuma e petulla. Dikush i thot petlat original janë, sikur qëtër herë kur i kanë marrë nonat tona për darsma, që ato janë petla originale, këto janë LLokuma me farë të bukës. Me farë të bukës. Qesim kosi. Qesim një veze të plot. Kemi, qesim mielin. Këtu kemi tepër gjysë kilogramit miell, ta këshirimi sa do ta marrim. Kjo mas, sa të të dëfishojnë. Në t'i zojna edhe shpejt i marojna për drek. Në lëngë mas mirë t'i shkojnë. Janë ma të shishëm. Tash i bojna me dorë, shtim dorën këtu, bismillah, t'i ngjeshëm. Se të gatumet i dojna shumë, e pregadisim vëlla shpesh. Lojmë që 30 minuta me ardhen. E andojmë kapakun. Edhe i lojmë të vinë 30 minuta. Petullat gati i kemi. Në kanë ardhen. E i hollojnë ashti me bismillah. Qesim pak miell. Edhe brumi është e gati. Sta bojë shumë. Edhe do ta shtrim brumin e LLokumave. Brumi është gati. Do të ashtim që tu, unë e këmi qitë gati, të shime e hollojna. Vajnë e kundu. Marojna petullat për qef të shpejta dhe të mira. Jemi të nxehë.
ta presim brumin. Ta bëjmë gati. Presim brumin. Llokumën tash t'i bëjmë gati. Shpejt edhe shpejt. Mes pari qëto, bismillah. Lujmë të pëshojmë pak, një 5 minuta, të marim, brumin të qëmë të shporedi. Bismillah, tash këtu i pjekim, edhe i qesim. Ta bëjmë drekën gati. Bismillah. Şimdi poçum, edhe u bën gati. Ja po fshim mirë. Ndojmë llokumat e mirë. Na po fshini mirë. Këtë pamukin po shumë të mirë. Dhe langun e kemi me speca të kuq, të mirë. Na po fshin mirë, ju faleminderit. Llokuma të shpejt edhe të mirë. Pamuk të butë. Shumë të mirë. Na po fshini mirë.